Përshëndetje dashur teleshikues, jemi prej restorantit në peshk të Ratës Veternik. Sot e kemi një recet involtini peshku, ose për të theshtuar ata që na shikojnë, një sanduiç të peshku. Ja nisim nga procedurat. Në fillim, marim patatet që i kemi shoqëruse të peshkut, sepse këto na marin shumë kohë. Do t'i zgjej. Ne përdorim vaj florior. Tu do të bëjmë masën mbushte që do të mbushim peshkun. Hedhim karkaleca, te tigani tjetër. Tu do të bëjmë një brum karkaleci. Edhe kjo do të bëhet masë bashkë me perime. Fillojmë tani i presim perimet minestrone ose kubik të vogël. Pasi kemi pres specat, marim pak ullesh. Pasi vaj ka lëshuar aromën, i shtojmë perimet. Ndërkohë te karkalecat, i shtojmë vajin e hudrave. Pasi speci ka lëshuar pak aromën, shtojmë dhe perimet e tjera, pak brokoli. Mishtur, shtazëm nga dalë. Ja ulim temperaturën. Një zerjet nga dalë. Nga ujë patateve, do t'i shtojmë pak të perime. Pasi i kemi trazuar karkalecat mirë, i lërë që të marim valën e tyre. Marim peshku, në bëjmë fileto. Ja pastrojmë pjesën e barkut që ndodhet pjesa e halave edhe pjesën tjetër. Pasi i kemi pastruar mirë nga halat, e heqim pjesën e kurrizit. Dhe filetu është gati për të mbushur. Shikojmë procedurat e tjera. Perimet edhe pak janë gati. Ca në shtojmë se rrisht pak ujë. Sepse karkaleca do t'i kalojmë në blender. Hedhim pak piper të zi. I shtojmë krip. Dhe të perime shtojmë pa krip. Mirko që këto po përgatitem, vazhdojmë procedurat e tjera. Marim tavën, shtojmë një filet të poshtë, i edhim pa krip, krip e të zi. Perimet janë gati, sepse një valë vogël e ndalim. Ndërkohë më pas, pasi karkalecat kanë lëshuar aromën e tyre, edhe kjo është gati, i heqim prej zjarrit, dhe tani më pas, karkalecat i marim kalojnë në blender, duke bërë një salcë bruni. Se i kemi grirë, se salcë është gati. E marim masën,
E vin një tas. E lëm të ftohet për disa minuta. Si kanë kaluar disa minuta, e masën e kakalecit, marim shtojmë një kokër vez, e lam të ftohet, sepse veza na prihet, dhe del si vez e skuqur pastaj. E raj. I shtojmë pak buk misri, që të bëtë krokante dhe një shije të mirë. Shtojmë një lugë e gjysë, e raj masa, të risa masa tjetë gati. Kjo që mas brumi me kajkaleca dhe perime, që do të mbushim peshkun. I shtojmë dhe perimet. Të dashur teleshikues, tani ja nisim të mbushim fileton ose sanduiqin në peshkut në gjuhë shqipe. Do shta duket shumë e vështirë, po është një recetë e thjeshtë për gratitur në shpitë tonë. I shtojmë dhe fileton tjetër sipër. Pasi e kemi bërë gati, e fusim në furin temperaturën 220 grad për 7 minuta. Edhe patatet kanë zier, i kemi gati, janë për shoqëruse dhe peshkut. Pasi tëftohen, ne do t'i marinojmë ato. Më pas në një tigan tjetër, marim disa perime dhe të në shoqëruse të peshkut. I shtojmë pak kripë, piper të zi. Edhe shafran. Shafrani është një kombinim i mirë tek perimet. Të gjitha ata që i pëlqen shijet e perimeve. Pasi kanë lëshuar aromën dhe perimet, i hedhim pak ujë. Dhe i sa perime të marri një valë në temperaturë të gadalë, ne merim një meshërimi në patateve. Shtojmë pak kripë, piper të zi. Vazhuda është kombinimi shumë i mirë me perime të zjerë. Perimet janë gati, patatet janë gati, e shikojmë fileton e peshkut. Edhe 2 minuta është gati, edhe jemi drejt përfundimit të procedurës, por akoma se kemi kryer. Tu do të bëjmë shoqëruset e pjatës, kemi edhe vaj floriol, 2 pomodorini, marim një rep, ndaj më kafesh. Pasi pomodorinit e kanë marrë një valë, ne ato do t'i heqim. Perimet janë gati. Kemë bërë gati garniturën e pjatës, edhe një rep, kjo është gati. E heqim për zjarit. Fileto e peshkut është gati. Si
Siç e shikoni, të dashur teleshikues, mbas 7 minutash filetu është gati. Marim pjatën për ta serviruar. Do kemi një salcë të kungut, shoqëruese për pjatën. Pjatat e bukura dhe ushqimi mi duan pak dorë edhe kohë. Shtojmë edhe perimet që përgatitëm. Vendosim disa mikrobim të mistrit. Edhe pak fasule. Në këtë pjatë kemi kombinuar gjitha perimet me njëra tjetër. Edhe kjo është pak panxhar ose siç themi ndryshe turshi panxhari. Është një kombinim në të gjitha mënyrat dhe në të gjitha shijet. Pasi e marrëm dekorin e pjatës, heqim dhe fileton e furrës. Është bërë një aromë shumë të shijshme, krokante. E presim në mes. Ja bëjmë një formë të bukur. Me delikates mos në aprishet. E vendosim në pjatë. Edhe pjesën tjetër. Dhe në fund fare i shtojmë kremin e karotës. Me sa i keni parë të dashur teleshikues, jam vendosur gjitha pothuajse dhe shumica e perimeve në gjithë të pjatë. Shtojmë dhe pak piper të zi. E pra, dashur teleshikues, kjo ishte pjata e ditës për sot nga restoranti në peshk Terac Veternik. Ju boft mirë!